Që da qapë thëmë, mërë qenë. Kur qikojmë atë, mu më gjemë më fuqë. A zonë në ty më stani. Se si të shenë, se je i rriti, ka që më të angullaj. Ke rëndije se folë në gati ku me marësat. Ani të bapë hajtë që shfolë, bre. Më së më thuj anë janë, se gjithë më bënë që ashtë. Gojmë qële. Ka zonë kërë mu. Qihëm qëfar ke rrit. A është në esena ju. A qaj po? Kupa e mirë ka ka. U, po, valoj qaj o bapë, kupa e fort ka ka. U, ishalla, mëj më folë me të që shduhe. Zonin më stani ty. A mon mena të shku me blejat motorin. Qa ndodhi? Unë e kështë e marë motorin folë, ti më angullin fund. Qa qa po në dupli, tripli e paguve, qen? Gojnë pëshile, ha? Po shu më sfaq tashtë se u afru nga. Tashtë... Mirë dita. Oh, ku je, a je mirë, mish pak. Ka pe telefonin hen YouTube, qatë të shkët e loja, qatë të... Ani dhe që shkova. Kush është ajo bat? Po djali jam është. A pas ke morën vetë? E mora me vetë. Ai shalla rritet o bat. Ua, faleminderit, faleminderit. Çuçi, a je mirë? Çuçi ka lëve. Mirë ka dosh zotë. E pas ke gjetë koha se Jackson ta? E kena nxehtët pak, pa çam më. A keni nxehtë pak? Kena nxehtë. Ti a je mirë? Mirë, mirë, super. Kam në zotriplice apo? Ekzemplice. Vjen mirë, vjen mirë. Mirë, mirë se më të morë çeto, më taku. Me gjithë dëshirën tam. Kerri koka fantastik, shumë mirë koka. Kerri është i dorës para o bat. A bombe? Jo që bëj bje, po mbi bje bëj. A më nëshë ma garantu të këtë punë? Ta garantaj me vullet shtetet, oh, o bat! Super, që shpjallojnë a punën të ashtë? A përshkojnë a punën, dykon, përpin, dhe shka, përfolim? Po shkojmë, e kam zyrën që atje bat? Qaj ke morë të afar vlog, kam e vjetë kështë? Jënë të dokumenta zyrtarë për kerë, e përshkojmë zyrë tam, ti ka dhe këtë dokumentat bat, kë kerë është i dorës por, kerë matë mirë në këtë botë nuk ka bat. U, më sëmë qëtë bëjë përshkësi për vëllë. Po hajte pra, kalza ma, ku e vani ati? Shkojmë zyrë të në qatë e bat. Hajde, super. Orda bat, orda bat. Falim dhe e zhëmë. Hajde bat, orda. Falim dhe e zhëmë. Po e që ku kështë në haru umër, i ku morë dhe surpriza. Që i kompru dëret bolla. E, bat, së rrit nera, po i korruptu të qëm. Jo, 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 nuk o për korruptim kjo, jo, kjo është pun e zamret. Këta i du shumë, i du shumë, i pi për dip ka pas ashtu, pa i pi. O, bat, një ta prunat, ftap, o, kol si pi frizje ki. E, të rrit nera, o, bat, zvon, o, dhe, unë e ma shumë pire tigla, mu e pi edhe këto. Hajde ta është i përson të e pinë që to, penestri ta një mo, ma që të markerin, ndoket, më ka me të veshreti i glama, se për e të bulla, ma shtë nuk umë dekë. Se ta bëjnë ishme të mirë, oba, kusë? Bëjnë isha o la, ma. Se ure të kalëzoa, kjerë ma të mirë nuk ka. E shumë, qëta është? Shmimin e kje ju nivel, për mi nivel. E këqyrëm da qëta, na? Ta na të kena me shumë. Ta na po vizitorim da të është. Ta na t'i kje më shumë rana, ta na. Pa qëtar për perët bulla ti qëto, që këta ka morë ne, ne ka prizun. Kujem që dhe shkët të lojat, qen! Që ta është dikë të vërë të komenta? Pac, një mas pori që po të kalëzaj është, kjeri është model Zvetran. Do me thonë, bac, është pak syzat, do me thonë kjeri o ardhër 5 vistre vesa u pikë në Kosovë. Nuk e ka agro kur kush në Kosovë, do me vesa kam rritë. Okay. Në Zvicër, kjerë është i gronë për peni plakës, e cila krejt pak një herë në vetë batë se ka vëzit këtë kjerë. Që plakës, a? Plaka batë. E ti e ti në shëmë plakat, në atje i ruin kjerët, e këqyrë mësash kjerë në kjerë jo që është i ri. Po ta mërmene që i veç sa u dolë për fabrike batë. Ja, be. Të në ti ka, kilometra ka pak. Motore është top. So kilometra e ka për mu? Kilometra ka krejt pak nërë 80.000 ka batë. Nërë 80.000, a? Nërë 80.000, halë 80.000 nuk i ka, dhe ato këti kot autobani do në që i ka gro ploka në njëhen vitë që jo dojnë. Vesh në autoban, bë? Vesh në autoban. Tjetër që a ka bas, lakun, karoserin, krejt që a i ka krejt në regull, nuk ka asë një dëmë. Okej. Okay. Që ta është dollim në e këshirë në kjerën, bac, s'kom që atë lefdejse, me guma, me këshnica, me armatizera, me krejt që a ka, që do të me pas një kërë i ka të në rume, bac. Nga më djoni. Mish ka zëmë në për paushtela, a i kini kërë ajo. O bac, nuk është kjo kjerë i paushtelës, kjo është kjerë i zëtnive. A ti për qa po të vesëm? Bac, veç pak, a bën me thonë vesh një fjallë, bac, se po në pëlqen. Po në pëlqen bac se kë shumë zëtni. E pas ke plisin, pak të pas ka shtramuhe, a mu bac, kë ke zëtni. Që shto mohet i shtramët kë? Kë ke bac shumë zëtni, e a i kjerë është vesh për zëtni. E po që ata,
na shtash dolëm, e këshyrëm kje rrëmbac, a mu zëtnia shkën me kërë zëtnishe. Nuk shkën lome me kërë zëtnishil. Pa i normal që ashtu është atë jonë, bëllë mirë folën sërë, a? Bëllë mirë folën. Vec, e dokumente... E kam më vish edhe një histori më ta kalzu më shpirë. Hajde. Nësë këto katë manjerë. Gishtin, mos më harro gishtin. E shpak të uli këti tjetërin? Bravo. E që kështu të kalzu. Ah! Nga më qëtash. Habat. Më tek, a djali i vëgjët, jo që këj majmuni, po një maj vëgjët. A i pas këtë dhe djerë tjirë, bat? Be, kam anë e pesa gjoshta, pa ty bëndisha, a moj, do po mdolin e për Panhova, do po mdolin e për diskoteka, s'pilo mu hinë, qpe mu hinë, si kum po që 2-3 vjetë, dë. Bat, mirë pas ke punu, bat, sa më u këtë? Ngëm të shtje. E shkova, Adriatik e ku emni. Hajde. Më tek, po marë BMW M5. Eju, e gjeti një në internet. Shkova. I kom grau vëllajnë dikon në 200 km, vish më shku me po atë kërë. Porat në gjep, lak, pe ba ushte jetë që kom pënu. Okej. U avru më dhe, e janë izi të më thonë vëllajnë mu, i ka grau pljauka, i ka grau pljauku, i ka grau vesh në autoban, i ka grau kështu, i ka grau kështu. E mora kërën, s'kan qku asë dy javë, këti dorë motori për veni mërë, në përba ushte jetë që të mush tërna kopa, të mush kacija, të mush sakica mërë, e përsa ta për A më nështë të më garantu që i ka grova, veç një pjatë. Ja, për sheshtu, një kjerë dokumenta e kumpru me veti. Krejt du mi po, fije për fije. Këto, bas, krejt jenë dokumentat cilat jenë plëcume me standart zvitran. Që pas ka po zemnën aje pljokat, e ma sporti ka zemnë. A e gruje pljokat? Po. Aje pljokat, ashtë nuk gudzaj tash me përmen emna, për asy se aje është pak sekret. Pas foti për bapë, pa jo, bace, pas foti për bapë. Pa ta moj sekretën e se kur me shti vërë, me shti që atë vërë mërë me veti. Maj madhe, sekretin maj madhe në këtë botë është besimi i shqiptarit. E për që ata bas, aje ma ka dhonë fjarën që ka dhonë përbes, ka për shqit e kjerën, a mo emën më së përmen. Ani dhe u kryve, vëtë u kryve. A që e shonë në kjerën më nëmë, e shonë me njerë a ka plionë bosht të jelës, në në gjëmë njerë, zë në plionë në bosht të jelës, Qire? Kretjen dokumentacionet e kjerët... Ta bëj një pauzë, shpeqe. Hajde, bas. Gëmë. Se lëllojnë më të kalzu drejt jubën, janë kam interesojnë dokumentacionet, që më këtë sionet që më kam interesojnë jetë. E qa? Qa për da, bas? Qmimi. Kjoj, bas. Një qmim, muj me t'avë unë i cili ma mërë meja që t'pëqen ty, po edhe unë nuk muj... Po, mos ma zi i fërt, po kalza ma qmimi, bre vëllojnë. E për ata, po të avon i qmim me të vërtet mirë... Ajde... Që të më obligojnë e se ku, pa vre? Pac, për ty 7500... Au! 7500 euro, pac! Pac, që si modeli nuk ma mërë menja që gjona i kun? Ja, u qovë! Ja, pac, kada! U qovë, u qovë, kada, ja! Përbes, pac, na kina orte me diskutu e, pac! Po me të skotu po më thush 7500 vronga. Me 7500 vronga i kom blen në hektar ljop i kom blen mërë. Atë, kjo në të kalzo, kjo nuk është golf 2 bas. Nuk është as golf 3. Golf 2 shën e mërë me 1000-2000 bas. Po kjo është kjerëz... A ko luft nëse e këshyri kjerën në qëtash. Nështë ta si ki po as të një 100% sanë, që ako përshano defekte në i sanë, i mungon në i sanë. Nëse ko në i defekte në i kun, nështë ati të luft të s'ki qare, pa unë shqmimin pak. Diçka ka atë, ama unë për kalzej, ma një spekqyru me heç kjerën. Ja, për ashtë të spjanizm heç, bërë. Jo, për më spekqyru heç 4000 vronga për diqesë në tabelin që të, e spekqyru me për marrë kjerën me vete. No, pac, 4000 është pak. A din qa, po për në gati, nështëta, mlen mi adhon një kruk me kjerë, e kontrollojën e me sytë e mi, se i kam këgja sytë që këshera, vëshërë mi e sytë. A je ka i shë? Une për hatër tënë, se i e miku i mikut Ramiz Ladovcit atje që është, që e kam edhe shumë shok ngusht, për hatër ti ne e morë se të nditën kom posë termine. Me në gjesë, mbrome, pas dite, para dite, ndarë, këmë asbake... E unës kom posë termine? Bac. E kom hup, lojme të me në gjesë të kom hup, për morë me qyshët kërë. Lojme të me në gjesë nuk jam e rëndësi, bac. Kush? Nuk jam e rëndësi, lojme të rëndësi është parja, o bac. Po që ata pare, vesh pare dohet! Qysh nuk është mërë më rëndësi, më mikë shuj lojme të sa pandemija, sa mutu ja ka ndohë. Po bac, a i dinti që në këtë televizore, në këtë televizore, parë se më këtë, në këtë kërë bac, edhe lojme të mërena ti të shëj. Tu i gro kërët, lojme ti të shëj o bac!
marr familjen a. Tu alla ide shkëm të këshyrum. Të këshyri pa, po ka qep e kontrolu pak. Në ashtë anë i krok me ndenë mi krevo. Pac, unë e porë të folet e shka, kjo është kërës një. Nuk është nisha, dysha, tresh, golf. Kjo është diçka special, pac. Golf special. Vesa ka orë 5 vitre, pac. Qo? Apo qo? Me hajri shoma, pac. Po qo? Vesh pet. Po, exam. Rëq aty të ljubu jela pak. Se po shkëp jalo në i krokën e me këtë bolësën, që pet? Ami dhe bëllë bëllë. Pac, që ku është kjerë? Këqyre rotolua, sëllë të na unë të ka dush, këqyre ndash posht, ndash ndalë, ndash omësh, ku kem të nditën, kena mja gjithë një qmim të mirë dhe kena mja pohojrë në situacione. E pas ke dy ne 4-5 era, ha? Jo, inshallah, bac, lakun e ko original pe fabrikës, bac. Era, lak, plym, o ka imi janë. Këqyre lakun mirë, veç afroja synin mirë. Jo, pesho, fort mirë, pesho. E, që të farë malunga, kleoka i ka bo, për? Bac, këqyre mirë. Dhe apëshe krejt këtë pe fabrike, qështë qështë dalë kjerë pe fabrike, është bac. Po e valoj pe fabrike malungat nuk i bojnë. Bac, nuk jo. Po e paska kriz pak që të. Nuk jo. Që mas po këtë 350 euro në bojnë që të pesimi më shku me neqë. Bac, nuk jo në këtë malungat, bas kjo është fabrike karoserin e kokë si sej. A po duhe në përraj, a? O bac, zot. Qa? Zot e mu se buf me thonë ashtu, po bac. Kjo është modeli, modeli i kirët i kohë këtë malunga, për hakt modeli 2017 që jo dole atëherë, bac. Kjo nuk kohë ku gjotë bume me prishje me... E, ka dole, ka dole, për që të malunga pak... Bac... Në zbritje, pak... Ti shka, na, pak... Mos e jetë si pishpije? E, bac, jaj... Te së shtu me shiti kurja? Bac, ti veç këshyra mas pari lokën që farë vizli me kohë. Oke, okay. Qëta është ishenajën e pikat e minja, edhe në fund besedojnë me njerë. Ta nga kena me këqyrë, bac. Tja këqyrë i gu... Qa po dhu, bac, qysh po dhu këtë? Dhe shka po roplam, bra. Bac. Ngo, ngo, veç gu. A je ka njën? Veç këqyrë a mas pori profilin e guma, do në këtë guma, ta mermenja që kur nuk në konë asfalt. Gumat janë Wredestein. Do më Wredestein Germanese, këtë original kvalitet Germanian, bac. Veç a peshe ku të ndhoma ranë. Më dhe pe fabrikët zve sërëne, ta është po më thu Gjermani. Bat, kjerë e zve sërën, guma është prodhu në Gjermani edhe është quen Zvizër të omë qaj... E ti qaj e djoll, qaj e ti? Unë jam hasë shqiptar, bat! A, dhe 100% ti? Që se di më da, e bërë të bërë? Aj, ku ku, në, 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 qërë, mas pare, që të fedhë dhe që i ko kjerë, këtë minimum 5.000 euro atëherë kanë kushtu e donë kër i ka pagu plaka se në konë original të favesë. Bac, sa duesh më nësh me këshyrë, nuk kam që ata lip dhej, bas, ti këshyrë e vetë. Vesh edhe përshka ku më këshyrë, ku më këshyrë, ku më këshyrë, ku më këshyrë, përdo një pikrojnë a pak, ha? E, bac, bac, qa e të bu, bre? E, po më nëna me qumën, e? Qa po të me qumën, e? Me qukerin. Po qka? Me këshyrë a original a falc. Qështë është original, mëre, bac, a e gori të bu, ha? Talë dhe një historisë, tash. Shkoha me këshyrë në ditë në Fiat. Fiat punto në pikë 4. Zvyn sen ai bat, hit zvyn sen. Lem të kry lovin. Ja, ja, vesh po të kalzoj me kushë zvyn sen. Ma bëj kë original, original, original. Si ja kum gjitë, mëre djoli, për vunë e kjerët. Lëk, e kom më në njetë, në shpinë kjerën e kom gjitë. O bat. E kësh pa marua e mdoke të vesh kartan, e më ne kom më ngurë të ekë original. O vet. Kjerën në shpinë, 1500 kila, kesh e kjerë, më fënë dulë 8 kila. 8 kila kjerë. Në shpinë e kam gjitë. O bas, po... Për që ta e kontrolova. Po mirë, mirë, original këka. Kalzoa, bas. Original këka, me që to, sëm pas ke rajtë. Shumë mirë, a fa ndeshë. Bas, po ku rajmë në shqiptor të bas? A do, u avaloj në rajmë sa që jem rënë. Jo, i shola, avaloj në për veti, zdi që ku maru në herë në i rënë këtë bëjtë. A, me që to rajtë, me që to rajtë, e kryu, vëtë. A im t'ja vëm një kryk, se po kom që me po që është në vazitje. Në ashta, ha? Bac, kënë kallë e të provojmë. Pojmë ta është nga qaq. Po qa po po, qa po vizhlon. A thash sa ke represht? Jo, jo, pas, rrypin gjithë, o pas e ke harrua. Pe po valoj rrypin e pas nga. Pa, kalzo, o pas, ki nuk është kep qa mës, o pas, ki kejtë siguria sa t'i ko qa t'vyin. A për shetë se po ngre ka kerri pak, në në t'majt. A i ka që? E, pas, mori valonin drejt. Qërë atë qëta është dhe jenë? O, qërë më në huti atje në alë. Ku bre, pas? Qërë më kështë të bëndë e shë mëre? Ua bas, për muaj mëre valonin drejtë, bas! Pa ti mënesh me shu valonin, me e këtë urtë,
me këqyr, apo ngrenë që majta në gjallë. Vac, si mjeshtër i baushtelës libelën, ti edhin që është libelë, a du të me qitë në libelë. Pa ne a qitë atë libelë, këtë më shtinë lisë, ka shtë ullë. Te pravojmë, apo ngrenë ka heqë. Deski. Opa, e a qitë motorën për i vanët, apë. Këtë shumë në Kosovë, në këthej asa, para mërdovërë dhe të kushkaj. Kam qenë me te ka luke e rrët, me shkëshirja kam shumë të... 180 kuajl fëqihje nërë to, a bac! Kretë kemi ka luke më stanien! E që jo në Kosovë, për të jef të koke, ja për i 300 në... Ala ile, a je ka një farë krizme për tak, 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 ngon, ngon! Jop, jop rë bac, një guri pas ka hi në gumë, se sështë këtë gjohë më stanien e që. Po mëse ka, tashtë e ka lëndu gumën nga i guri, tashtë ta pak në shmim. Nuk lëndohet guma gjërmona, o bac? Zbrete për ne 50 franga për qëtë gumë. Për një kafe 20, po t'i zbriti ma shumë valoj, nuk ka mëndësi për bac. Falemderit, të rrit, nera. Në test kushnica të bëj, po këthejëm kada kada vole se u vanun paka. O, qka duesh bac, valoj? Qërë, që në sa të koqit. A përgjën se në lëq. E, bac, në rëdhja mirë, të kur t'ja në rëdhësh mirë, normal që koqit mirë. Pas janë rrydha mira. Epe, bac, epe. Valoj, po koqit ka. Jo që koqit, po zhak tukën me vjetë ta merë, o, bac. Ka si me tura ka koqit, adjall, po e që e bizitojmë këtë këthejmë. Po këthejmë, shtoj se e lesh atë majmune, adjall. Po qaj ka mërë këtë të farfio, ka këtë mërë që e paske bosi. Që në aeroplanë, ha? Ah, jetë! O, jetë! Vatë, që shtë dëkë, vatë? Hajde, bëse dojmë. Vedjarë, vedjarë. Valoj, kjerë. Nuk ishi keq, ha? Për pas ati në defekta që ti kalzova, që tu malunga që i kesh ndirë. Hajde. Që tu malunga, edhe në vëllën të shka ish i rëndë, për ngrek e pak këgja nuk të majtë, e pove të vetë. Me të pove. A të? Gëm të mu. Une rafsh 6.000 franga i kam me vjeti. Rafsh. Që atu në mëjt i dho në dorë, nëse dënë. Nëse nuk dënë, mu valoj, më duhet mu qupi që të ujtë, se ma shumë nuk kam me vjeti. Bac, shumë po më ushtem, bre, bac. Valoj, apo të më ushtej, as po të më ushtej, s'kam qa me bo, valoj, po për pas aty në 6.000 franga, unë ma shumë s'ka. Unë e familjen me qitë punë e moje, bac. Nuk duhe me t'hi haka as ty as vetit. Paj, pe dize e mon t'i familjen. Po, bac. Po, edhe unë e moj familjen t'eme. Dhe 6.000 franga e këm limitin. Ma shumë i pagu, pelohë vetën keq, pelohë familjen keq, pelohë atë majmunin keq. Ta mën me të ratë ty mirë, po edhe unë pak me fitu e diçka bacë. O, ma mjenë nuk ka ku mjenë, 6.000, ama kemi ikon, ta qesë në nëshkrimin, sa dush. Edhe pelojmë këtë punë, 6.000 franga, që të ora ku është, pe marrë kjerën me vetit, me njerë. Hajde, bacë. Eu! E gëzëfsh kjerën, ishola hojrin jash. Ishola hojrin jash e bacë. U, fajmë dhe e që. Se me të vërtit, kime më thirë mas dy ditë në telefon me më gëmën, hej. Fitari, qëfar kjerë ma keshit me të vërtet, shumë jam i knaqë. Ishola, ishola. Ato e kje, ato t'a dhonë vullën, bacë. Qa është t'a dhonë vullën ta me ty, ti pi parë. Që kjo e bacë, është kimik i horit, pej që akon njësë kësoj pune, me qëto kej kontratat i kone shkruhe. Ishola. Tash me qëto kësë me t'pivullosim kontratën, pebujmë shqit blerin e kjerët, edhe kësë me t'pjashe horin ti, edhe në ishola jashe horin parë. U hajte veç ta qesë në nëshkrimin, sa të zikruja të pasur për mëngjeje, si që aty e shumë jo më ndush. Ama me ta ledzu kontratën që akum që në tua. U e s'ki nevoj, veç ama kemi ikon që të. Bac. Që kjo është kemi iku, bac. Që ty kje me në nëshkruja. Që ty kje me në nëshkru, bac. Që ty kje me në nëshkru, bac. Që kje ka kontrata e parë, që të e kje dhe një herë bacë? Edhe një e kje këtë? O, ma lodhe të orë, mre dhjanë, mre, dhe sa në nëshkrime kine vojë, se përbjerëshem të lejë aeroplan me në unë një atë qivë, shale. Bacë, kë është kërë rëzët nishë, nuk bletë me një kontrat me një fletë, o bacë? O, ajde, bashkë da më dhe sa fletë ako, bre. Edhe qëtë, o bacë, edhe kësmet, ja pove hojrin, bacë. Pa e mderi, qëmë? Ishola e gëzën me këtë familjen, bacë. Apo iku me njerë.
Kismet. Po qo, se jo mund tu këtë gjafërt, o, te nashta ki më shku me humor dhe po. Po, kismet. O, po qo, ha? A, pe merat vë glushin e vëgla pe lengë të pëtë. Po, loj, se më ka dija me mor pa ku me, për a i qenë mërë. Ekzen! Mec, mec, mec! A, zë shku për mas, hajte të rrujt me qafra mod, se t'leshit. Shkojmë që në qatje. Qo! Hajde me hajde sholla! Qo më në më zëmluj me mod, a e se shkum, hajde! A një të që e erda, që? Tungë, mec! Faleminderit shumë. Vjen mirë që njofta bas kerrën e kije, çecat e dhash, veç horin ja pafsh. Faleminderit, faleminderit. Hajde, ka mirë. U turrit në era, turrit. Faleminderit shumë. Ka mirë. Hajde, kanash mirë, pasi shalla ndëgjojmë për të mirë. Hema na marr më shumë. Mosu gut, kadan kadan. Jo, ja mos tani. Hajde. Pesa u bu servis kier nashta pak cen, apo mosu gut pak. Un kallzon ti mu. Shalla ja she hojnin. Ec ta ku më rras, mëre, e ku kut, ma. Më ka zë nejmu, servis, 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 servis. E më ta pëshurësha, kjerën e pjokës ta pëshurësha, mëre.